shenjtori i ditës. Më katër të këtij muaji festojmë kujtimin e dëshmores së lavdëruar Varvara nga Heliopoli i Sirisë, të cilën e vra babai i saj në vitin 284-305. Kujtimin e mbledhjes së 12 profetëve të vegjël të Izraelit, dhe emrat e tyre janë këta: Hosea, Joeli, Amosi, Ovadja, Jona, Mikaja, Nahumi, Havakumi, Cefanja, Hagai, Zaharja dhe Malakia. Kujtimin e dëshmores Juliana, e cila u martirizua bashkë me dëshmoren Varvara. Kujtimin e dëshmorve Kristodhuli dhe Kristodhulja, Virgjëresh. Kujtimin e dëshmores Juliana, kujtimin e oshënarit dhe atit të math dhe theologut Joani, priftën nga Damasku, nga Antiokia e Siris dhe murk në manasirën e Shën Savës, midis viteve 754-786. Kujtimin e Shën Joanit, peshkop në Polivoton të Frigjis, Qudibërës në shekullin e 8. Dhe kujtimin e Shën Serafimit, peshkop në Fanarion e Thesalis së Greqis, i cili u martirizua në vitin 1601. Me ndërmjetimet e shenjtorve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Varvara. Shën Varvara ishte një vajzë e re nga Heliopolja e Egjiptit. Ajo, me veprimtarinë e saj si e re e krishterë dhe me autoritetin e saj të patundur ndaj autoriteteve romake të asaj kohe, u ekzekutua me prerjen e kryes gjatë shekullit të 3 pas Krishtit. Në atë kohë feja e krishterë ishte ndaluar me ligj dhe kushdo që diktoi se ishte i krishterë dënoi shumë rënd. Jati i Shën Varvarës, i quajtur Dioskur, ishte një nga pasanikët më fanatike pagan të atij vendi, dhe Varvarën e kishte vajzë të vetme, prandaj ishte kujdesur që asaj t'i jepte një edukat pagane. Shën Varvara ishte një vajzë e zgjuar, e sjellshme, e bukur dhe shumë modeste. Ajo u katekizua rastësisht në krishterim nga një grua e krishterë, të cilën jati e kishte marrë si shërbëtore në shtëpinë e tij, pa ditur që ajo ishte e krishterë. Njohja e Shën Varvarës me Feneren e bëri për vete sidomos për parimet e saj të larta të dashurisë, të jetës së pastër, të vëllazërimit dhe të bamirësisë sipas të cilave jetonin të krishterët. Këtë jetë nisi pra të bënte edhe Varvara në atë ambient mbytës pagan. Madje, ajo i bëri të njohur fenë re edhe shumë shoqeve të saj. Ky ndryshim në jetën e Shën Varvarës nuk mbeti pa u vënë re nga jati, dhe sipas të parë që ai mori ishte kufizimi i saj në shtëpi, izolimi i saj nga rrethi i jashtëm shoqëror dhe detyrimi për kryerjen e zakoneve fetare pagane. E detyruar nga kjo gjendje, Shën Varvara u largua fshehurasin nga shtëpia, por nuk qëndroi shumë kohë e fshehur. Jati e zbuloi, e mori në shtëpi dhe u mundua t'ia mbushte mendjen për të hequr dorën nga krishterimi. Por duke parë që ajo qëndronte pa tundur në bindjet e saj, u dorëzoi atëherë autoriteteve për ndjekje, duke vënë në dieni për këtë edhe guvernatorin e përgjithshëm Marcian. Dhe ky e mori vetë në pyetje Shën Varvarën dhe bëri shumë përpjekje për t'ia kthyer mendjen me premtime të ndryshme. Por Shën Varvara qëndronte gjithmonë e patundur në besimin e Krishtit. E futi atëherë në burg, por edhe në burg me gjithë torturat që përdorën, ajo nuk u përkull, sidomos kur pa që plagët që i kishin shkaktuar në trup i ishin shëruar krejt me hirin e Zotit. Më në fund, guvernatori dha vendim që të ekzekutoi me prerjen e kokës, dhe kokën ja preu veti ati saj. Për qëndrimin e lartë ndaj besimit të Krishtit dhe për sakrifikimin e jetës së saj, për të, kisha jonë ortodokse e rënditi Shën Varvarën në radhën e dëshmoreve të mëdha dhe e përkujton çdo vit në datën 4 dhjetor. Thank you.
dëgjuat Shenjtori i ditës.